Po nuk e di o burrë, pse më shtit mi lo kerrin që atje në Bazarhone? E, se që ofër jena. Ofër jena. Hajde, hajde, Halil, se ofër jena. Pik nevoja s'ka pos me orë na dej që do. Ko, ko, e, o, gjithë ko. Tush, e am lene edhe mu me bo. Po, për non tje Për një me. Po, tje pora, i, hajde. Bane bi, Be. bobën, Pa, fsha bobën. për një me. Për një me. Halil, am len. O i zuj. Me, a e din çka ka me bo, që? Ha, ha. Për një me, ka me ta bo ftyrën tone, Ftyrën qëto. tem. Po e knena të tushit. Po jo bre zuj, Që, për një me pash aty e pash aty ty ftyrën tone, ty ftyrën tone. Ka Po me ta nuk bo. keni nevojë me dalë jashtë Po, të po, tekstit po. familjar. Po. Po, Halil, valla, se unë po kam Runë me qef me shkel bo. shkë kerr. Kena mujt me kerr me ardhë na dej që do. Jo, në kom duhet. Pra kena mujt edhe mos me ardhë hiq. Ja, s'bën por hiq. Ai, Edhe mu shkejnë djedhëm. mene. E marrujna një shpi. Hajde një shkojnë a i bojnë atë të orë dhe në morën. Se bash njëjtën, Halil. Se bash njëjtën çfarë Gjithë pe marrën e pe merr edhe ti. A dhe so kom punu unë me armatur, kitë që të armatura unë i kom lidhë. Ti po, ti po, ti po. E qysh Halil i ke lidh me ja deca. Me ja det, si thesha, është isha që të armaturën, mu lidhë me qëtë armaturat e holla me ja det. Edhe cila fitoj ke? E trosha. Po. Gjithë ka fitu e trosha. E pse Halil demek ma e mira? Ma e mirë, Po. ma e mirë. Ha, Hajde ma shpejt se të në pritën joli. ngëm. I ra është pishmonit, unë du mu kthy në shpi, burr. Ti kthehen on, hajde na. Hajt Halil, tëng! O Halil, po hajde mos u ba fmi që tash. Mu ke bo se ata e marrë topin e shkojnë në shtëpi. Po hajde! Po s'po du o burr. Po hec, se të kopi për flok, të kopi zhak të ngrehe. Apo do me dhun? Me thot djali Halilit. Apo do me dhun, ka apo do bo- me qef? Djali Halilit ka bo makijazh. Je makijazh. Tatuazh. Jo veç djali, pa e mendo djali edhe gruja Halilit. Po dhe. Apo tani në shka thojnë holku? E që do me bo ti hajt, mos më thuj do mi bo një lët që të dikun. Po, këto si musi. Po. Si musi. Ama jo në gisht kështu, ka me bo direkt në faqe. Tushi, do me thonë Këtë, musi këtë. 2.0. Këtë edhe këtë. Qëtë, qëtë edhe qëtë. Po. Lajmirin ka me bo tatu që kur mo mos me pas Po dhe nevoj. mos keni nevojë mo. Boost. Boost ka mi bo tatu. Po, mi Po, kufizu. mi kufizu. Edhe tushi. Ja, të ushtë. Tani, se di Halil, do A di çka ka me bo shef une? në vazhdim. Një kallash ka me bo që të dikon. Një kallash. Po veç që u drejtoj dorën dhe me këqyr ma kallashin ku e Jo ka. kallash edhe unë po baj. Apo vjen me bo Ja, tatua? kallash po baj edhe unë. Hajde. Hajde, bo, pe. Ama u kena mujt me orë me zastobre të krrrr, tek të na këto ishim Ku do me lozë stovën? Që pas ka parking sa dush. Ja, s'bon. Me pore, on. Jam Prizren, ko parking ja kërkun hes. Me pore, on. Halil, pse s'po blena bicikla? Milon gypek edhe për shembull kur ta lënë atë që kerin larg mos më lodh me hec me bicikla. No, me vilispisa. Edhe tri ren kështu a din. Ose dy edhe të voglin për mas. S'po mushet menja me shku me bo tatu. Hec, hec, bo, hec. Edhe aron që ku? Ha valla Halil, E Vladi- je një far bajoti. Je një far që ti prish planet, ti prish e haj kuku për mu. Po ti a thove që dy... Një, dy, tre, para katër hop a thove po. Amo pu bre zuj, pu pa jes, fshihet mo. Jo, është. E më lën me sherk. Tu. Ku dha? E pse Halil po do me fshi për shembull fytyrën teme, bo pse me fshin ti? Po e kur dal me baldazkën e shërëmetit? E ban edhe ta sojnë, a i thu që edhe ty të kom bo, Po thua? që edhe këne zojën. I thu se zojën e kom bo, unë e veç, a den hajt me mashtru, sa me thonë hajt, e kom bo edhe zojën. Ti që shtë mund me Që? thonë? E vlodi po ta kall ke shpirtin. Ja, sa kollë. Po djeke, po të përvlejke. Kollë, krejt. Mos cakat në derë të huj, Jo, se po na këta qel derën. A vjedhëm gjithë kahet. Qysh mi vjedha në i gjomi budall? E thejna. Jo, mi thy, moni, mos e qetni veten, oj zuj, mo me tull, oj zuj, oj zuj, lësho tullën, e dish zut, lësho tullën se ka alarm. Ka alarm. A vjen ani me bo tatu. Mo mos e the gjomin, ani vi me bo tatu, veç probleme mos bani. Ama besën. Besën e ki o burri dhe jo. Që? U sho Edhe besa. nuk jam bre unë e burr. U sho besa. Hajde be burr, mos u ba fëmijë Po dhe. s'jam burr, Ali nuk kam mjekërën e burr, thejka. A vëzë të amë non? Po, dare. Jo, s'po du. Dash. Tushi bobit. Ha. Hajde po shkoj. Hajde. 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 Ah, që më ka marrë pusi, bre. Kam i bo tri tatuja. Që bo, që kjo është tu? Qyre? Zoj! Hoja. Qysh po shkruan qitu? Tahiri. Tahiri? Kjo? Sevdia, bre. Tahiri, a, një me Tahirit edhe Sevdis është, a? Po da? Tahiri se... Tatu studio, o budall. A në de? Tahiri, O, bo. Sevdia, de. Tahiri Sevdia, tatu studio. A kena me knu këtu, a? Halila, a ka mirë Shamin? Ku e di unë, a ka me knu, a s'ka me knu e burr. Po, e pse në rejse shamin ti qështu? Se kom nërëq mate. Edhe E që tash e gjete mi në Tash në të po në jena do të pak ma mirë. Pse në të ponin a u dekosha? Ja, bësh pati. E pse na prunë e studio birë, ti studio po thua, a, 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 nga vesh pak, a po do me knu? Me knu! Me knu e di që ti ki qef, Oj, hajde, no. e shirikull. Kena me bo tatu. Ani! Po, qa po ma psjell me knu o burr? Vesh, qa po thu shti, bro? Atë. E ca në shpi. Qëre, e thujnë një, veç një sekund Halil, frances e thujnë tranquila la prokere, po që s'e Qa të me thonë, kjo? I bjen që, Ë, se... jo, i bjen mëse Po. nga tushin të qa po thot kë. Frances të ngjujnë Po. tushin. Qka s'ni njeri? A hejna. Hin, hajt, hajt, hin, hin t'i me adjolin. Hin t'i me adjolin. Halil që kuj pas kanë qitë këto mi vendos, qëfore mi bon. U, Mari mongën fo që ka me vizatu edhe one. Kishe ko, thash t'ja heki që të A marimonga. vizatojnë ate ani marimongën unë kënej. Po ju brezoj se marimonga du të mi fshi, ju mi ngjit. Ani a vizatojnë a ka një zemër në foqe. Halil e kam një ide për ty, vizatoj e hortën. Ngëm veç pak. Ne, Ban çka të bajsh. Po. Në fytyrë mos është gallavit. ju. Se nesër mas nesër është jeni fejes, jeni dorsum, jeni martes. Jo ne fejes, ne dorsum. a. Naj martesa. Po, ne e pone, Po. ne fejes, a. Po, ne S'ki qysh dosëm, po. E, në dur ban çka dush. Unë do mi bon në Ja shpinë beve një shqiponjë. lot pa e bon Halil. Po pse luat i në birë zeza? Me kallëzu që, ka, që më ka vro jeta, që, që më Po më çka ka rrëzu. vro jeta ty o budo? Më ka, bëll me ty. Po mirë, ki, dy lot duhet. Hajde, Dy vazhdo. knej. Vazhdo. Dy Dy lot kemi boti, hajde mos tani. lot ka me vizatu. Qa është? Të budallëm. Halil, unë po hi e para si kë po thot vazhdojnë kush doni. A ti djallit thuj mos e prek kërkan pa hi une. Okej, une. Se po marr pak ajër të poste. Une do me thonë, Pritëm u që kry. atë. Ku, po tranun janë këta o burë. Këta me në presin. Me po dika në mut, të hongë, këta shkujnë honë edhe mut. Po nejse. Ky Aroni, hallalli ku që po punoj ka, Tahiri dhe Sevdia, tha, tatu studio, e budallica, i budallica. Ajde bëjmë me mu, mo. Ja, me mua ka një. Jo, bë me mu. O, ne jam i pari. Po jo, be, a më drejtove zoj? Ju, Po. mu ki mu bë të parit. A je qysh je? A je mirë? Mos kam thonë, po po sigurt 100% i keni thonë vjen një i lëjt, një i budallëm. Po, po, që ashtu tha. A tha që ashtu? Po ma merr menja. Për veti e kom pasur. Qysh je, je mirë, e gjalla e shnësha. Jo, qysh jeni? Mirë vëlloj që gjallë shnësh. Dhezë një, dhezë. Njera të rritë se s'po du me mi dhezë hiq. Se Një zojës. e kum lon. Nëse më ka lon. Se s'po kam i ble. Qysh je? Mirë, faleminderit. Rahat? Juve? Që e bo? A po lidhesh e s'po ka lëna. Po, mirë. Faleminderit shumë tushi Bobit. Tezët binesh të bofshin. A vënish no? Amin. Amin. Amen, le t'i bojmë bineq. Po s'koj no, s'koj. Ky është djali, ky është gruja. Po. E kundër e ljo. Po. Tushi jam unë. Kjo është gruja, ky është djali. Ja, do do. E, A thash që këso mirë. e, me nejt me ta po të kallzoj ta fshin trunin, të loj. Jo, vëllai. nuk- Ja, ja, po, se po dalë Asnjë herë fshisin, me Shtyje do që aty. prekin shpe. Shtyu ma qanin. Po të kallzoj drejt asnjë herë fshisin me dorë se preku. Nuk e prek. O ti djali, o ti djali. Allah hile hekja se ky na Na, ma hek po na vetë, gjunë me to, qa o ky sen, po, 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 po na vron. Jo, Halil, ky është për me me hek fluk. Uuu, po që so jam të lyp që si ish, ne... A ma jep veç pak? A? Se ne të shumë bashka. Ja, kam e të bosinecën. A ma jep veç pak, Halil? Po. E, Fal, fal. e, kështu, problemi kyç është që mu djali m'ka shti me orë qëtu. Po, Tha, hajde... Djali? U, që flektë mija. Po. Tu. Për ADN. Për ADN, që në shpëzore e gjujna. Apo me shkallëzëm pak? Po. Ha? E, pra mu, djali më shtini me orë këtë, tha, Bob, hajde, tha se ka me bo tatu. Tha, është që është, tha tatu. Zëj, leme kështu si në vë. Për ma. Si vë, okej. E, edhe thash, mo bre Vlad, tha pu. Thash, u kry. U, apo dhe u. Baneni z, z, zëjen, pu. Kështu, si tu lëshu, tu lëshu, tu lëshu zëja. E. Edhe, tha, po kam qef, tha, mi bo një tutu. Je tutu. Tatu, ljo. Tatu. Tatu. Po. Thash, vallaj, unë e kesh, thash, jo bre tushi bobit. Bravo. Thash, po e s'ko bre, thash, nevojë tushi bobit. Si besht. Po, po pse s'po hyp këtu e zoj? Po mirë. Ma mirë, ma lehtë e kina ashta. Po, mu do. Po, hajt bre zoj, pse ai në shpitone, a po tani në fort. Shlirë. Hajt ma, jo ma, pse pa lidhje. A po ma provon ti, për mu s'ko gojde. Po tani në fort. E, kështu pra, e, si kesh duke të thënë, ky, e, zoj, A, ka, a, plisin, po, plisin, e harrova krejt. Krejt harrova, krejt harrova. A di që bota tua mija, që ashtë? Munona. Që munona. Munona, Dani, dhe bëllë mirë për të të në munona. Po, Halila, dhe ndi ku i ki flok kur për t'i drejtoj. E. Veç të. Dhe në rrëzë shpinës. Tu. Po, po, e di, e di. E, që kesh të të kallëzu? Ama bre? Që po bre? Që të rrëzë në shpinës, të O, po të rrë, kishu plak në rësu këti burë, këtë të suës, e lupa e tim. Ama veç lumë që mi që të rrëzën? Kështu, A kish pos mundësinë e qysh djolit me mja boj të që si farë? Tatu. Tatuje. Çka po ki qef me bo ti? Tatu dhe? Çfarë tatuazhi? Tatu. Tatu o shok. Me, po pse s'pi ban për shembull naj Ço po zë? Murra. O, kështu që të se O, pa bon, dam, dam. Ata primi. Ban tatu. Po t'ja kom. Shumë tatu. Me ta shkruj tatu, a? Po. Se më ka kanë në banin tatu. Ka thonë ajo tatu, unë e amin. Tatu. Po qa me vizatua qenë? Tatu me shkru. Qysh tatu me shkru? Tatu. Qysh me shkru? Me... A, tatu me shkru, të emnin tatu me shkru. Po. Tatu, tatu. Tatu, tatu. A mund është mi a bo që ta? Jo tatu. Jo tatu. Tatu. O, mirë, tatu, tatu, ta mërmeja që jena në luft, tun, tan, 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 tun, tun. Qa është, qysh të thët ky, banje se jam të, të frizerka. unë Qashtu, mirë. qashtu kam ja bo. A ban? Ban. E. Ku kena me shku? Hajde këtej. Hajde, quta A i pja ki mundi me mua me ty? A po dhe me bo tatuazh, po dhe na, ne na e kova në lup. Okej. Bob. Shimi. Pse? Jon, shimi. Pse ku po shkon? A shkova në vota tu? Hajde tushi babit, hajde. Hajde se e Vladi po ta kap ke zemrën po ta Shishka kap. tash. Ja, hajde do të me të drejtu me pekë. Ani pse s'po del këtë përpara? Apo prit. As ki asi që ti e ki me ta. Prit, tash e gjoj. A do në salon se kena nis? E, Shaka, a po a ban do. O jaran. Ha, ha. Dhomin. Po, mirë. Ma sor, ma theve, luqve, bo. Bo, po ta frejka, bo. Mos fal shumë se u të mi prej zyja flok. Oj zuj. O, Halil, me se luqit kuj se kam me ti hike. Po ngëm. Primi Primin, a di që prim kinez? Jaran. Po, Me sa han krya. Po. Më fal be jaran, mos kini sa han. Spanino, Halil. Ja, ai jaroni ajo në punë tash, ai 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 ty be ty be nuk nine i zuj. Ka Qyra, ki mirë. Po më hen Po, po. vetë. A po pëlqen? Po, super. A më ja nis? A ti prej Besja. vetllat. Ku ku budalla që je? Po, po. Shu i bre tësh. Ajde këshyre qëtu. O se ka menën. O ti hina keq. Bambe mi ke prej keq. Valloj, Halil, për mas pak. E, që tu po bëj ku sonte. Sonte kemi darsëm, hajde mashallah. Ma zvam të gjojnë. Pak, pak, e tam. Më pak, pak. Pak ka me dhim. Halil, mos livrit se... Edhe pak. Kjo ka kon ditë more ju në zëri. Veç pak Halil se unë s'jam mirë. E na, atë më res. Prit se i paske, i paske zot do përfimi. Hec. E ku më zotë bishtin. Qe be Halil tash atu ma të gota, të krorë do të pi fillimit. Halil mos ma shën dritët se ti hi keq. Zëri. He. Veç mos mi, mos mi dallashet. Ju, ju. U. He. Ma, mi ke ngull gërshon në krye. Halil, po, tonë kjo është lunë ku më t'i këqyrë, ne? Që që është të mi e këthe këta? Pu. Pse? A mi drejtë? Prit edhe pak. E kam mirë. Ktheu tash për mës. Qashtë. Që pak Halil që të të vishi. Po ma prej... O, veshi! A të prita! Veshi, më shkaj... A, veshi që shtë i ka i Big Brother, veshi! Veshi! Veshi, mu do... Veshi, mu do të... Jo, pa thirë! Ma prej, ti veshi! Ti prej, thejt të kombë me qëto. Hajt, qu. A mos për qetë gjak? Jo, gjak, s'po më qetë vesh A mo tu ka kuq? Po mu ka kuq, pra se E më pse tu ka kuq e gjaka? Këtu e prej me kësi, ti prej thejt. Po du me shku në shpe. Po s'po të me po tutua. Hajde gjam në shpe. Të është hajde ecëm, linë gjysë, që ashtu, nëse e ke po veç ty në ty a, le edhe po ecëm për shpije. Hajde. Qus. A më mëshon? Jo, për gjysë, po ti i gërshon humve. Oh, 20 shi. Qysh 20 shi? Po de. O, Halil, bëj ma be veç pak. Ka ka fat, përge. Fals ka ka përge, na qysh mund qetë me ples. Që na dalë. Ata ditaj. Ata ditaj. Qysh e ditën hajt, na me ditu, prit. A me këtë këta. 0, 0, 0, 0. 1, 2, 3, 4. 2, 5, 8, 0. Hajt, 0, 8, 0, 8. 0, 8, 0, 8. Hajt, 4, 8, 4, 8. 4, 8, 4, 8. Hajt, po qysh 4, 8, 4, 8, u. Qa për qatë, Halil? Po të që e bllokum. Ja. Është në zëu të po të të bllokum. Po thot me thirë emergjencën. Ej, po thot telefoni yt me thirë emergjencën, a me thira? Kur gjoj telefoni vetë, diçka u prish. Turi. U, pa! A, për që ata ka thonë, telefoni me qëm. Ju mos e prek, mos Jo, e prek, po me thirë veç ti kallzoj, veç ti kallzoj. Vezi, ti Nuk, nuk ka të më rej Halili. Po, na duhëm. Na veç kena bo hajgore. E ke aty për me thirë ato. Që në gjyre e pembe. Po, pembe telefonat janë dalë. Kur vespunit. A e ke hek. O, shqiptar. Ju, valloj. Veç pak, qëre se po du me të kallzu. Zoj të ka prishamia, të zoj të ka prishamia, tash e kë njeri. Që, tash veç ti kallzu. Mos më bërtet se tani nuk e hek. Zoja, të lutem rregulloje shamien. Thum, du, du. Ha, Zoj, du, oj, zoj, ku ku po Që, shëp du. A jetu e ni? Oj, zoj. Po. Zoj, du, oj, zoj. E, heke. Heke se kena bo shoka. E heki. Par kjeri pas. Rri Halil, paj foto. Hej, kështë s'po të këqyri. Ktheu pak smani. E mirë. Ku Halil pa vesh. Po mas një vret, bre, se s'un ta fotografova. E pak ma knej, ma qështu, ma qështu, ma qështu. Këqyr? O i as më shë pak. Qao. As më shë pak ma largë, zëri. O i zëri, ke mujtë pak ma largë, për su konë nomi. Kejt gjymtyrët. Plak mirë me pas ke prej. A pe sheh? Me zëri. Që që ko, halo, halo, ko. Që se dikon të kom rru komplet. Që këtë shet. Si i pret. Shet e plisit, a? Ah! Që? Që kjo Ta syret, ban burë. që kjo syret, ko ka Që syret që i mirë. sen kë këqyre tjetrën. Ku, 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 kapetan, kapetan, krejt. Amo, Haj që tash kjo- ti do që kjo mu. zëri, Pse që kjo foto që shtë zëri? Po. Mirat e humbë zëri. Që e po të si që është e bele pak ma nalë. Që veshi sa mirë do. Po dhe, po sheh far veshit mirë e ki Halil ti. Që syni. Pasha zëri, të zëri. A veç një në sy tjetrën si me... A për rëndë, bajë. Po. Pret. Që ti, që ti, që detaj edhe herë. Që i kesh gëllavit thejt? Për Valentin. Këne, këne, këne. Me, mos të vret, mos të vret, i i i dur. Nalë t'isha. Ka... Ja, mirë, do të. Tjetër. A lila vesh një Ja, a? që kënena. A, kënena. Lula. Ka, ka, ka. Av, av, av. Ja, që të mirë i donë. Pa, Halil. Qysh e rruke që detaj. Pa dokin e kres ta kum rrug. Që këtu... Këtu. Këtu onë. Po, më pëlqejnë detajet. Po, detajet, e di që të pëlqejnë. Shumë mirë. Ja, unë ma mirë se ti. Shumë mirë. Unë ma mirë se ti jam dollë. Qyre sa mirë. Halil që të mujna me bo bashk. Që Po. këtë njejt. Po, njejt. A den qysh? Për shembull këton. Veç pak. E, e marr. Veç pak. Që, a den qysh po tham? Që të pjesën tem me që të që kjo pjesa jute. Po, dhe dhe me... Edhe mi bo Një syna. sy i lopës, një sy i jami. A po? Jo, të lopës, nuk thash. A, se po jo, thot. të edhe jami. Po. Hajde shkoj me këshyrë në shko djallin. Zuj. Qyre më është shumë interesanto. Di bre zuj. Prit, iko. Hajde. E po të tham tash, apo kishe mu po tutazh. E, bona. Oh. Ç'po du be shok? Dhe dhe ti gjallë këshyrëm kënena veç pak. Su do per. Qërë. Po ti po huna. Ama Halil mu. Halil. Ne, ta baj Ama këshyrëm be mu të se s'pidin detajet ti mi kap valla. Ama. Po, mo, oj. Kthi ta fotografi vesh. Ama bre Ha, Halil. ha, ha, ha. Qërë, mo. Ku, ku. Qysh po duket? Mirë, shumë. Su do per, po me mo. Ja mirë vëlloja ke po, po të kallëzoj drejt. A me bojë ti? Bo. Ja, unë, ja. Pa, pa. Zuj, çfarë po do me bo ti? Zuj, çfarë po ki qef me bo, i Zuj? Ej, kimi a bo dhe nonës dhe bobës ka një. Zuj, që tash edhe... Unë e ty kam me të bo Halil. A, po, po, edhe na, edhe na, tani në fund veç na kallëzoj sot kena bërë. Kqyre kamerën pak se ko qef fotografën e ka blesh telefon 3. Mirë, Zuj, apo i kallëzoj një herë çka ke me bo, i Zuj? Çka po do me boti? Zuj, Pas ka më që me bo film. çu. Tatuazhit ka dalë film. Aha. Zuj, çka po do me bo? Vjen, mi qëzen kje. Tash, ajo Kjo, ngë, kjo gruaja jem. Mi qëzen. Tash ajo femna jem tranjohet mas mesë më bo tatuazh. Ka shumë femna A, këtu, mirë, po. Po. Au, Edhe pak hunën. Ktheu pak sin të ki. Au, mirë. Po. Që të guhën pak. A keni ardhë me bo foto tatuazh këtu? Me bo foto. Ka. Audi. Prit, prit, prit. Në në mos të të morëm sta Audi në qëtë. Audi. BMW, cilën, po të me ta. Zuj, të koncentroj. Qyre Halil te, që unë ti kallëzoj këtina shka po du. Që video pas ke bojnë zë? Po dhe po. Qyre veç pak të njeri se. Gati e kitë. A do të tjerë? Gati e, në rregull. Ku, kë? Qa vëshe? Ne jena shumë familje lumturore. Ka bo. Pa, po shoh. A jam rëdzu në ikona? Ju, Halil pse? Zuj, më tranu e te. Qa po do me boti? A që më ka da. Unë po du... Mm, del Halil anina, unë ti kallëzoj shka po du me bo. Unë jam më të marrë djallin. Se po du me ta bo surprise, qu? Që se kemi alë që veni në Ha, tu shi po, a edhe në Kape. kërë po në isana? Ja, ja, jo, jo, se dash. Doshti, po se dash. Më në edhe këtë më Edhe tu shi po, edhe ngëm, qes mi bo shurën. Hajde ti të bënë shurën. Po nuk është e për mund. Shkam gjeti nga ju, sa. Mu, që... Që të djallë, mu ma vizaton Adin aj i Big Brotherit, Adin aj që po prezenton. Po. A qysh ata po do me bo tatuazh? Po. A ma ban, A ke kallzu? edhe një kallash. Qëto? E lutin. Jo, lutin, jo, s'po më pëlqen lutin. Kam bo bajat. Qëto ma vizaton ato. Që ato, që që ka emrin? Se di unë si shoh fare ato. është... Mëre që që ka mërë emrin. A dhe mbe që këthen ka një herë. Ja, s'pe di po. Me dhe e ka. A, po, Alaudin, po. Që të ma vizaton? Që të dorës. Që të dorën, që të. A që të ka me nejtona, u pina. A zgotë shumë. Ja, dy orë. Po, zotin. E shko, shko që kjo. A? Ki qapa? E pse i gjelbër? majonez. A, i gjelbër ta? U prishë sikur. Që, që, prit kalzot e që për duj. Jo, kështu, hajt. Atysh! Kqyr benonës nëse ka naj far jasteke se marova. U. Të më pata prisha. Ka. Po, si peshk. Ka, ka. I mirë shumë. Super, super. Shumë mirë. Publika. Edhe sa? Po janë një orë. A din shka? Që leje kejt. Le, o, super. Po qysh më e lon krejt? Ju më se mira që... Oh, ah, ba, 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 ba. Shumë mirë, shumë mirë. Edhe pak që ma kishin gjinja. Ja, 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 super. Halil! Ha, Ajde, ajde! Zuj. Qëre, Halil. Ha, Kush këtë Zuj? Te. Qëre plisin këtë. Ti, Ka një ke Halil. vizatu që të era. Fara do dini, tha, po dëgjon çka është një Big Brother. Zuj, ala u Mërë ti dinamita. përrejshe ju, Që Halil, shumë ty. tha, ti. Po do më mborë rëndës para syve. Po ty, mërë të kam vizatu. Ja po shihet to që si. Po shihet që unë që të nuk jam. Unë këtë e kam për të kallt. Halil, unë i thash, vizatema, thash Halilin, ose thash Halili me një peshk në Që dorë, unë të besoj ama ty. këm, këm tha, jo, tha, nuk ka shansa, ashtu tha, vetë. Injekt atë metën e. Apo ma vizaten Elionën. Po më valla. Për me, Kush është më ajo? Elionën. Që thot Big Brother i ta. Që ato të Big Brotherit. Ti Elionin. Ti e Laudinin, Po a? ty, A ne kemi bo të herën tjetër ditën. Hiç s'kam me ta pru kauçin. Që, që Halil me qëto po duke më mlu. Halil ja kum thy. O Halil ja kum prish. Ja pas ke prish kauçin. E hec më mlu. Po hec t'ju kry ma shpejt edhe ikni se s'po muj hiç. Jo vëllai se kena menën Që pja qes këtina si gjyksore. Po s'është për të mlu. Po, po, po. Që, qështu? Qështu Halil se të pik buja. Që të krojnë vllakë. Që i të dosh me mbobër? Po që të ke majonez të prisht, Halil. Në dorë. Majonez të prisht? Pu. U, mërë të djallë me ditë ti so kem na si. Dëbim so dush. Majoneza të prisht. Plot frigoriferin. Mira e pas kena. një herë me i farshiture me vjellë. Edhe, se i këshim pas qitë jashtë. Edhe na menum, ho, thash që kanë qitë jashtë, e kena letë mi vjellë. E ti kopum na aty, fap, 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 fap. Edhe kur ti na shku në shtëpi këtë prisht. Ti bi majonezat e prisht. Halil, a po do me nejt na qitu më të ru, apo do në dolëm ani? Dini mëre ka dëni jo që atje dikon. Ani, jo, po rri qëtë, atë pengoj, jo, Po, po, s'pengoj. pengoni shumë. Jo, më farë, ti nuk të pengoj. Shkë mas nomës e vlat. Ja, po, po, me nonën bashkë. Nonën arriq. Alla ile ma vizatën e lione qëtë. Edhe veç për i nonë të zujës. Që Halil, i ku breviq pak t'ja qes majonezin. A t'ja qes majonezin? Po qitja, qitja. Sa? O, bo! Pak qitja. Pak, okej. Atja vjalli pluma. Ah! Atja vjalli pluma. A është boll? Non. O, non. A? Ja, Më si kum qitë shumë. Bëllë zujën dash. Pak, tha. Ha? Po të pak tha, bëllë është. Më shumë s'besoj që na vynë. Më si kum qitë shumë. Ama mu, ama mu. A i kum qitë shumë, a? Ama mu, se s'po din, shumë ki qit. Shumë, a? Qyre është këtë foto të Elionës sot pëlqen? Po më qysh je, po këna. Këna si pëlqen e lione, o të djonë. Mume. Mume. Jo, vëlla e bukur. Zemra. Ta bëj edhe një ecu. Eliona. Po. E pse mus ma bone A? Qysh A? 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 Ku- Kush është A? A, Laudini. A, Laudini. Po se unë e thash një herë me Z. Po da, Po tani, Laudini me zë. po, tani mu kujtu. E bisedu të pak me ton, Halil. Non. Hoja, A ja vjalli pluma. po, kur dolim një qelëm keqë, E, një më qelëm tushi bobet, birën, që na bonë ti se na prune me bot takuazha. Ah, Ma bukur, pidel këti e pse e? Me bo ta pufe. Mo, e! Kjo ma e bukur është, mos, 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 i kanë. Dil që atje të zugat. Ka dal pja gjun ato në aparotin tu. Sa mos janë mia. Halil, ta moj kryt. Ha? A ka mundësi mu largu veç pak? Po, Largo zuj. largov tush. Ma ja bollin. Largov, Halil, pak. A ka me vjellën, a? Edhe pak. U largu una? Po. Ty tha. Po, la se kemi njës, po burë. Për me? Po për qit një palidhje krejt. Që Halil, se... Jo bës po dhem ka? I- pa- Jo bës, o, jo bës po dhem ka. Ka të hoptas. Fuq, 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 fuq. A më shumë mirë Halil ka dolë. Apo ma ban edhe mu bre boll, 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 leja, është boll. Hec bre se bolla. Le më mërë, le t'ja ban buz të ljonet. O, Që, çu, çu. hajt buz s'ka gojle se demek buz t'ja kom... Hajde mu në kalloshin tash vizatoma. Ku po dënë? Po don ti? Në bollë në që t'janë ju. Ku t'jam Halil? Këtu a, këtu a, këtu a, këtu a. Dhe a di pse e thash kalloshin? Per e ljonën vi gjuj, per e ljonën vi gjuj. Pum. Që pak Per Halil. e ljonën... Hajde, unë që shtë ulla, ma ban ull. Bese shtroti, di që shi i keq. E prisha. Hajde se ta blej, më skoj. Ljuna u shku buqen e pazarit. po. Qëto? Qëto? Qëto bama? Edhe, edhe ti për këtë keme gjujt, a? Po, Per Alaudinin këtë gjuj. Po. Alaudini është kitë zemër. Shumë më pështim e kish. Si majonezën. Majonezin e presht. Unë veç për Alaudinin e këqyri Big Brotherin. Që më mërë Ljonën. Kryt një stak. Ama dhove besën ti jashtove, qyre plumin e në plus. Dhe plumin e kje. U krya? Tash janë nisin. Të shko me qëpu me që ato brrrr. Shumë. Po më dhem, po. Maja pak dorën, mos po dham. Jo, be. Që alo se kena nis, prit. Shoki i marë. Shyshu se tash e tatuazh këtë. Po më ziglar. Po të kjeshe ta. Pak. Që ato qushit, që ato me si a huq. Ku në bja prek dorën dhe grusë huj? Allah, po puna e kam këtë. A, punën. Vish pak, vish pak, vish pak, vish pak. Ja keni nxo frymën e Lionës. Mirë. Haj. Ku shumë vëzhgë. Alaudin Hamiti. Allah ile ka dalë për më qëllën aty, më ma prej atë farë, Komzën bja ngre gjunë. Ca ka tem? më e për ma prej atë farë, shka mu ajo me, atë që deki. A, po, pulsin. Po, po ma prej në pulsën. Cin plus be, Plusin edhe minusin kush i bëhet. kush janë ata? Janë e, e, Shok i shoqe. elemente Shok edhe shoqe janë ata. Po, Janë në kerr ato Po, gjinën. dogën si burre grue. A din çka pi pritoj mas shumë ti tatuazhit, Ah. se po do diqysh me prit. Po. A, po ta shë, e kryti gati. Ball, a u kry? Gati është, në rregull. Mirë. I gëzofshi. Faleminderit shumë. A i një të noqëm? Ai. Kejt njejt, ma ke bo si t'Halilit, jo valla fshin ma. Qysh më ta fshi? Më ma fshin se kejt njejt, që si t'Halilit si temin e ke bo. Me ta fshi ta thunë i zëri. Më ma fshin, ka të fshin ma, qitë ma majonezin. jote tash. Jo me bo hajgore Ti njeri mos i më marrë kesh. me këtë, jo. Që, Qysh me fshi apo të ban tatuazhin? hajgore, thoj ka. Po, ani kur shkej në shtëpi aloj me sud. Ani, qashtu bën. Apo? Merre pak sod, qitja me ujë të nxehtë dhe fshihet. Ani. Kismet. Po. Për një me, Kur shkojnë në shtëpi kur t'ja qesim sudin i del edhe komza këtu. ani apo ma vizatën një flutër pro. Pa, vesh, jo si Halili. Bëllë zëj, mos e s'kem çka ma shumë. S'kena çka ma, jena bo ket ket më ngupa. Që Halil ku shkojmë Unë fitness. për sot e kam kry. S'jam do punu më. Ani, ani, shkoj ti, hiq mos tani na rrina këtu. Po me fshej lokalin. Ani, më qele mërës po gojle, na kësa di. Po dhe më nejta. Po. Sa për të pengojna. Shikimi ti po thot izen. A më ta pruni ka o qëtri? A? Shës njëra të rrit, E pse më rëjtë s'po më ngaj mu kur po foli? Ka mundësi me e marrë çto dhe me qetë për jashtë. Ec për jashtë për hajde zët, për ec! jashtë, ec. Hajde! Ajo ti pronori. A do majonezat prisht kena plot t'i bina, ka të vina. Që veç pak se harrova diçka. Dhe Hajde, po gjithë ka del me na loti. përcjell. Po. E, se na boh miran tash. A pi një cigare, se po për cigare. Pa vallaj cigare, pije shlirë cigare. E, haj. Ti telefon po se dorë s'po. Qe, ho? Ja, ja, ja. Jo telefon, telefon. E ç'ke Jo, çka? jo, jo. Është dorë kësaj. Ja, e ka ble kjo. Ku marr bleti? Ja, e ka ble. Bile, sto ku ble unë. Këto më i more. E, për çka u që kjo burr? Me bo printer tatuazh. A, he, që kjo Po jam. tjera, hec mos e kena. Çka kjo tjetër e ka marrë? Ja kjo, ha kjo, se. Çka e të bo më? He, hajde. Kalofsh mirë, mos fol shumë se që që. A, ta kish me dije. Hajt, Mos e- hajt, faleminderit shumë. A do ta baj një foto? U kry për sot, kur mos marr një. Ja, ja, bo, kur, në ta Ja, pas ti neve. kam orë me vizatu, nashta... Ta A, Allah, ile. Nashta edhe Ledionin e vizatoj. Ledionin të Big Brother Albania. Mas mirë, valla më shele. E më falë që kë kërë, që tu i kujna? I një kujshis. As është jotja? Jo, jo. Një gol dysh e kam. Se bre po na rren. Po, valla, po rrenë se me qitot poshën e Me tu orë. qitot poshën e ty. Be me qelsat. Na veç të këshyri. Bo, bo. Mirë. Çka të bo më bo? Be ma pak. A ke joti që kë? Haj, E telefonin! E kam unë, më s'tu ba marak. hajt mos tanin ty. Qyna i sen, Na vina se? apet. Për çka si për çka i banun tatujat? Për shka u shoqënia? O, që më më larg. Hajde bo, këto, e, hajde, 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 hajde me mu. U ma hajde. Hajde, rrina, hajde. O, mu më marra? Hajde, hajde. Në humbje doli, shvalloj. Hajde, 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 hajde. Ani, ani veç. A do të truj. Hajde se kam i pjell paret ato. Për pare marr? Paret e tatuazhave.